Фен Хаким Ибн Хизами, ради Аллаху Анху, и кърковат да търгуарите Аллаху Цел Аллаху Али Василем, га плячке бетеје се унейдит, да и мада. Пасай сриш кркова, сриш мада. Пасай сриш кркова де пресри мада. Пасай врейти, о Хаким, пасурија га сай боте, ешт јоша се де амбл. Куше се дронгат пасури па дахма, де ме земр та пасур, ајо пасури иштохет. Por kushdo që këtë pasuri e dëshiron me zemër të etshme lakmitare, ashtu si ai që e ha nuk ngopet, ikën bereqetja asaj pasurie. Dora që jep është superiore ndaj dorës që merr. Sipas transmetimit të urës, i dërguari Allahut, i cili kishte dëgjuar prej Aishës radiallahu anha se Osman ibn Mazuni duku dhëm pas i badetit e kishte neglizhuar bashkëshortën e ti, kur e takoi Osmanin i tha: O Osman, neve muslimanve nuk na është urdhëruar murgëria. Sipas transmetimit të Enesit, i dërguari Allahut ka thënë: Birri Ademit, sigur të kishte dy lugina plot me pasuri, do të dëshironte të drejtën. Birrit Ademit janë ngop barkun vetëm dheu. Allahu e pranon pendimin e atij që pendohet. Sipas transmetimit të Enes ibn Malikut radiallahu anhu, i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam ka thënë: Teksa birri Ademi rritet, rriten edhe këto dy gjëra bashkë me të: dashuria për pasurinë dhe dëshira për jetë të gjatë. Katade e pyetje në Sibër Malikun, se çishte lutja që bënte më shpesh i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam. Enesi u përgjigj: I dërguari Allahut më shumë lutej duke thënë: Zoti im, na jep të mira në dunja dhe të mira në ahiret, na mbron nga dërimi i xhenemit. Sipas transmetimit të Enes ibn Malikut, i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam ka thënë: Kujdo që shqetësohet për ahiretin, Allahu ja vendos pasurinë në zemër, ja kopësit punën në dynja, edhe dynjaja i vjen atij para këmbëve. Kujdo që shqetësohet për dynjan, Allahu ja vendos varfërinë mes dy syve të tij dhe nuk i kopësit punët. Nga dynjaja, atij vjen ajo që ishte caktuar. Sipas transmetimit të Enes ibn Malikut, i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam ka thënë: Njeriu me shqetësimin më të madh është besimtari i cili u jep rëndësi punëve të dunjas dhe të ahiretit. Sipas asaj që ka dëgjuar Kab ibn Yadi, i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam ka thënë: Çdo umet ka ngatresën, sprovën e vet. Nga tre sa umeti tim është pasuria e tyre. U afrova pranë të dërguarit Allahut sallallahu alejhi wasallam. Ai ndërkohë po lexonte surën Mburja me grumbullimin ju a mori mend. Pasaj vërejti, birri Ademit thot: Pasuria ime, pasuria ime, o birri Ademit, valt që takon ty përveç atyre që ke ngrënë dhe konsumuar, që ke veshur e vjetërsuar, dhe prej asaj që ke dhënë lëmoshë dhe i ke dërguar për para, që të shpërblesh për të në jetën amshuar.